Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo është shkaku pse keni rrahje të shpeshta të zemrës gjatë natës, mësoja një sa jeni në kohë. Rrahjet e shpeshta të zemrës gjatë natës ndodhin kur ndjeni një puls të fortë në gjoks, në qaf ose në kokë, pasi jeni shtrirë për të fjetur. Është e rëndësishme të theksohet se ndërsa këto mund t'jenë shqetësuese, ato janë zakonisht normale dhe zakonisht nuk janë shenja të ndonjë gjëje serioze. Nëse flini në krah, mund t'jeni më të ndjeshëm ndaj rrahjeve të zemrës gjatë natës për shkak të mënyrës së përkuljes së trupit dhe ngritjes së presionit të brendshëm. Forma më e zakonshme e rrahjeve të shpejta të zemrës që nuk ka lidhje me zemrën ndodh kur përkulemi, pasi ka një ritm të presionit të barkut edhe më pas transferohet në ezofag, i cili ndodhet prapa atriumit të majtë të zemrës. Një faktor tjetër për të marrë parasysh kur përjetoni rrahje të shpejta gjatë natës është se ato mund të ndodhin edhe gjatë ditës, por ju po i vëreni ato vetëm gjatë natës për shkak të niveleve më të ulta të zhurmës dhe zvogëlimit të shpërqendrimeve ndërsa shtriheni për të fjetur. Por cilat janë simptomat e rrahjeve të shpeshta të zemrës? Simptomat më të shpeshta mund të jenë shqetësuese nëse janë të paraprirra ose nuk i keni provuar më parë. Këto përfshin ndjenjën e një pulsi të parregullt që zemra ndalon shkurtimisht, një ndjesie lëkundjeve në gjoks, një rrahje e shpejtë. Çrregullimet e rrahjeve të zemrës të shkurtrave dhe të ralla natën zakonisht nuk janë për shkak të alarmit. Ato zakonisht janë të padëmshme. Sidoqoftë, nëse kërkoni kujdes të menjëhershëm mjekësor, nëse përjetoni rrahje të zemrës së bashku me ndonjë simptomat, siç është gulçim, të fikët ose humbje të vetdijes, dhimbje gjoksi ose marramendje, shkoni menjëherë tek mjeku. Faktorët e rrezikut janë të ndryshëm. Ka disa faktore që mund të çojnë në rrahje të shpeshta të zemrës, disa prej të cilave mund të bjerë në kontakt çdo ditë, duke përfshirë stimulues të tillë si kafeina, nikotina, ilaçe pa recetë që përmbajnë edhe përbërës të fuqishëm. Gjendjet mjekësore të tilla si anemia, presioni i ulët i gjakut, sheqeri i ulët në gjak ose sëmundjet të tiroides, çokoladat, alkooli, lodhja dhe mungesa e gjumit, depresioni dhe ankthi, stresi, ethet, ushtrimet rigoroze, ndryshimet të hormoneve për shkak të shtatzanisë, menopauzës ose menstruacioneve. Të gjitha këto që përmendëm më lart mund të jenë shkaktarët më të zakonshëm të çrregullimeve të rrahjeve të zemrës. Nëse nuk keni folur me mjekun dhe nuk keni vendosur që keni një gjendje themelore të zemrës, rrahjet e shpeshta të zemrës zakonisht nuk kërkojnë ndonjë trajtim. Simptomat prirën të zhduken brenda disa sekondave. Shmangja e shkaktarëve të rrahjeve të shpejta të zemrës është mënyra më e rëndësishme për t'i parandaluar ato. Për shembull, nëse jeni duampirës ose pirës i rënd, merrni parasysh ndalimin e duhanit ose të alkoolit. Një metodë identifikimi të shkaktarëve është të mbani gjurmët e netëve që keni rrahje të shpeshta të zemrës dhe t'i bëni këto pyetje: kur ndodhi episodi? Sa zgjati, si ndikoi ai para dhe pas? A jeni tepër i shqetësuar për diçka? Apo bëni ndonjë aktivitet kur ndodhi? A keni marrë pjesë në ndonjë sjellje të pazakontë? Ndarja e këtij informacioni me mjekun gjithashtu mund t'ju ndihmojë për të identifikuar çdo kusht themelor që mund të kërkojë edhe trajtime më specifike. Shenjat për një atak në zemër ose çdo problem tjetër me këtë organ janë tinzare ose të pakuptueshme. Ato godasin atëherë kur nuk e pret, edhe kështu nuk përjashtohet as të goditen gratë e reja. Sipas statistikave më të fundit nga Qendra e Kontrollit dhe Parandalimit të Sëmundjeve, sëmundjet e zemrës janë ndërshkaktarët kryesor të vdekjeve të femrat mbi 35 vjeç në raportin 1-4 vdekje. Ndodh shpesh që simptomat e sëmundjeve të zemrës të mos vijnë re ose të anashkalohen, sidomos nëse jeni në moshë të re. Por cilat janë disa nga simptomat që paralajmërojnë për probleme me zemrën? Një nga këto simptoma janë në këmbët dhe gjunjët të entura. Entja e këmbëve që shfaqet pa asnjë arsye, edhe kështu nuk përjashtohet asnjë problem për valvulat e zemrës.
Formimi i lëngjeve është një simptom e zakonshme një problemi me zemrën, kur ajo nuk është duke pompuar mjaftueshëm gjallë. Para se të frikësoheni, duhet të dini se kjo dhëntje, ndryshe nga fryrja e zakonshme, fillon të përkeqësohet me kalimin e kohës ose të përhapet në trup. Prandaj nëse arrini në këtë pikë, e dini që duhet të konsultoheni më njëherë me mjekun. Një shenjë tjetër është dhimbja e kokës. Përpara se të pini një ilaç për lehtësimin e dhimbjeve të kokës, duhet të dini që ato mund të jenë një shenjë paralajmëruese e goditjes në tru, ose mbikëqjes së gjakut gjithashtu. Vetëm dhimbja e kokës nuk është domosdoshme si tregues i problemeve për zemrën, por nëse përjetoni atë së bashku me simptoma të tjera si lodhje, marramendje, të fikët, ose fillon kret papritur, mund të paralajmëroj për një problem me zemrën. Shenja e radhës është lodhja. Kjo mund të jetë një shenjë më e vështirë për t'u deshifruar, sepse janë miliona arsye përse duhet të ndjeni të lodhur, mungesa e gjumit, stresi e të tjera. Kështu po flasim për një nivel jo normal të lodhjes. Nëse ndjeni një farë dobësie që keni ndjerë më parë, vetëm kur keni qëndër sëmur me grip, zemra mund të ketë vështirë të oksigjenoj trurin. Dhimbjet e stomakut. Shumë njerëz mendojnë se problemet me zemrën ndihen direkt në gjoks ose në krahun e në majt, por kjo nuk është me të vërtet kështu. Dhimbjet me njerë do të ndihen edhe në stomak. Nëse keni dhimbje të vazhdueshme të stomakut, duhet të bëni një konsult. Kur ndjeni dhimbje thersë në stomak, ekziston mundësia që të keni probleme me zemrën, edhe pse dhimbja në stomak mund jetë lidhje me ndonjë shenjë të gripit ose urthin. Ekspertët rekomandojnë që të mos e neglizhoni, por të konsultojni me një mjek për të siguruar se nga çfarë vuani. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Dobësia dhe të fiktit është shenja kryesore e problemeve me zemrën tuaj. Dobësia vjen si pasojë e rënjes së tensionit të gjakut, por mund të jetë edhe shenjë problemi serioz. Një çrregullim i valvulës që nuk lejon rrjedhjen si duhet të gjakut, rrahjeve të ngadalta ose shumë të shpejta të zemrës, ose një çarje e aortës, të gjitha këto mund të jenë shkaktar të dobishëm për rënje të ftoftiktit. Marramendja është shenja kryesore e këtij problemi. Ashtu si shumica e këtyre simptomave, edhe marrja e mendve me raste nuk është për shkak për të shqetësuar. Kjo ndjesi mund të vijë si rezultat i dehidratimit, lodhjes, ngritjes shpejtë të tjera, por nëse marramendja vazhdon, duhet të konsultojni me një mjek. Nëse problemi është në zemër, mund të ndodhë për shkak të bllokimit të një arterie. Tensioni në pjesën e sipërme të shpinës është një nga shenjat që nuk duhet anashkalohet. Ataku në zemër nuk dihet gjithmonë në këtë organ. Shpesh njerëzit thonë se ndjejnë sikur kanë një elefant sipër kraharorit. Ka raste kur e njëjta ndjesi është edhe në pjesën e sipërme të shpinës. Nëse ndjeni sikur dikush po ushtron forcë shumë të madhe në shpinën tuaj, kjo mund të jetë shenjë e atakut në zemër. Sëmundjet e zemrës janë shkaku numër 1 i vdekjeve në vendet më të ndryshme të botës. Arteriet e bllokuara shpesh çojnë në sëmundjet e zemrës, që llogariten për një në 7 vdekje në SBA çdo vit. Edhe pse janë shumë të rrezikshme, një sulm në zemër ose infarkti, ne jemi ende duke vuajtur nga sëmundjet kardiovaskulare, po aq shpesh. Në fakt, disa faktorë që na vënë në rrezik, të tilla si obeziteti, kolesteroli i lartë dhe diabeti, janë ndër më të zakonshmit. Por njerëzit janë më të rrezikuar edhe për shkak të përparimeve teknologjike dhe farmakologjike të mjekësisë moderne. Kemi nevojë për një sekret personal për të parë efektet negative të ilaçeve tuaja. Shumë prej tyre nuk e vërejnë asnjë simptom derisa kanë bllokime të menjëhershme dhe atak. Simptomat më të zakonshme përfshin gulqim, dhimbje gjoksi madje dhe sulm në zemër. Zemra përbëhet nga 4 valvula kryesore, të cilat hapen dhe mbyllen si dy erë për të kontrolluar qarkullimin e gjakut. Ato janë me indë të buta si letra, por kur bëhen të kalcifikuara, bëhen të ngurta dhe të ngushta, duke zvogëluar rrjedhjen e gjakut. Ventilat gjithashtu nuk mund të mbyllen si duhet, duke shkaktuar kështu që gjaku të kthehet përsëri në zemër. Çdo vit, 735.000 amerikan vuajnë nga një atak në zemër. Sulmi në zemër ndodh kur qarkullimi i gjakut në zemër
është prerë plotësisht, që zakonisht ndodh nga koagulimi i gjakut. Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.